nuk është çështje liste. Rëndësi ka ata qytetarët, a i prezanton dhe a i përfaqëson si duhet apo jo. Ju jeni gati për të kandiduar në listë hapur? Në çfarë do vënë lista? Në çdo palëzgjedhje kam konkuruar si në zonë njëmërore majoritare. Që ndryshon kësaj radhe asgjë. Si ndjeni për faktin që ishit më i vlerësuari, më i votuari në Asamblenë e Partisë Socialiste për kryesinë? I barabartë. Faleminderit. Gara në listë hapur, gati për të kandiduar në listë hapur? Po edhe këtu. Po patjetër, patjetër. Jeni gati për të kandiduar në listë hapur? E morët përgjigjen. A ndjeni rrezikuar? Po pse duhet të ndihemi rrezikuar? Se keni vendin të sigurt në parlament. E vendi sigurohet duke qenë përgjegjshëm me njerëzit. Ndjeni e rrezikuar për faktin se mund të jeni në listë të hapur deputetët me më shumë se një mandat? As pak biles ja kemi bërë sfidë dhe partive të tjera që deputetët me përvojë letë jenë tek lista e hapur. Mendoni se do të jeni në listën e 2025-s? Ku jeni drejtues? Ju si drejtues politik duke u referuar 2021-shit mund të rrezikoni mos jeni as deputet, mos deputet. Drejtues politik. E para mos shtyni një herë, keni drejtën mos përgjigjeni. Po lutem.